Unë duhet falenderoj shumë drejtorin Kolangjeli për jo vetëm për gjithë kontributin e Bergjit, por edhe për kontributin personal dhe angazhimin që ai ka pasur gjatë gjithë procesit. Duhet falenderoj fillimisht kompaninë kineze Universal Energy dhe dua ta inkurajoj që të vazhdoj dhe tjetë interesuar në tregun shqiptar, pasi projekte të reja do të vinë dhe sigurisht ne do të kemi nevoj për mbështetjen e investitorve të huaj, por dua të përgëzoj kompaninë Foltalia edhe njëherë për çmimin surprizues, për të thënë të drejtën, duke qenë se ky park ishte më i vogël nga parku i parë, prisnim çmim më të lartë që të gjithë bashkë, sepse ne prej kohësh gjithë diskutojmë, duke qenë se kemi pasur një surprizë shumë të madhe me parkun e Karavastas, dhe prisnim që çmimi të ishte më lartë, kështu që kemi shënuar në pikpamjen time, po besoj në të gjithëve, një tjetër çmim rekord për Republikën e Shqipërisë, pra 70 megawatt, të cilët do të blihen me 29.89 euro për 15 vitet e ardhshme, ashtu siç e parashikon ligji. Siç Mateo e tha, shumë qartë dhe sakt, diversifikimi i burimeve të rinovueshme në një vend që prodhon mbi 99% energji të rinovueshme nga hidrocentralet, sigurisht është hapi më i rëndësishëm që ne sot po hedhim. Pasi me të vërtet synimi kryesor është rritja e prodhimit vendas për të përmbushur kërkesën e tregut vendas. Por, çdo hap që e hedhim në shtimin e kapaciteteve dhe në diversifikimin e këtyre kapaciteteve të rinovueshme, na çon më pranë ëndrrës të madhe për ta bërë vendin ton një fuqi energjetike në rajon, për ta kthyer në një vend eksportues nga ai vend importues që prej vitesh shet lirë gjatë dimrit energjinë e rinovueshme dhe blen shumë shtrejt gjatë verës energjinë e prodhuar nga fshinjët, por nga termocentrale mjaft vjetra. Kështu që të gjithë së bashku për punën që kemi bërë, duhet ndjehemi mirë sot, se jemi një hap akoma më afër synimit të përbashkët. Unë falenderoj të gjithë stafet e Ministrisë Infrastrukturës dhe të Energjisë për gjithë punën e palodhur që kanë bërë, për mënyrën se si e kryejnë me transparencë detyrën dhe uroj që shumë shpejt të jemi këtu për të hapur ankandet hibride.